Ju tha zoti Demiraj që asgjë nuk e ndal, nuk e ste Benjamin Netanyahu në synimin e tij për t'i dhënë ose nuk mund t'i jap fund kësaj lufte se kjo do të thoshte edhe fundi i tij politik. Por në këto kushte, çfarë mund ta parandaloj Benjamin Netanyahun? A janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shembull? Pa diskutim që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por më duhet të jem e sinqert me ju. Benjamin Netanyahu e ka keq përdor në mënyrën më të keqe të mundshme mbështetjen financiare dhe në mënyrë të veçantë mbështetjen në Këshillin e Sigurimit të OKB-s nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbështetje pa cilën nuk do të kishte mbjetuar më shumë se 2-3 muaj gjatë këtij konflikti. Edhe pse Hamasi është një aktor jo shtetëror, edhe pse është një grup militant i cili ose grup terrorist për perëndimin, i cili nuk përbohet më shumë se 40-50 mijë luftar, pavarësisht asaj glorifikimit që ushtria izraelite është e pafyshme dhe shumë e fortë, faktet tregojnë që rezistenca Hamasit dhe Hezbollahut bëri të pamundur fitoren. Dhe sot që po flasim, një pjesë e madhe e bataljoneve të Hamasit është vendosur nga Rafaja në Jabalia dhe në Khan Yunis, pra në sektorin verior dhe sektorin qendror të Gazës. Që do të thotë deklaratat e kryeministit Netanyahu se ka zgjësuar 19 bataljonet e Hamasit janë krejtësisht pavërteta, gjë të cilën e vërtetojnë edhe agjencitë e inteligjencës amerikane, të cilat kanë thënë dy gjëra kryesore, kanë thënë spari nuk ka zgjësuar më shumë se 30% dhe së dyti është mision i pamundur azgjësimi nga ana ushtarake e Hamasit pa një plan të qartë politik, cila do të jetë e ardhmja politike e popullsisë Gazës.